Gjovalin Guri nipi 73 vjeçari Zef Guri, që mbeti viktimi atentatit në Dukaqin të Shkodrës, ku i biri 46 vjeçar Gjin Guri u plagos, është në kërkim për ngjarjen. Ai dyshohet se ka marrë pjesë direkte në sulmin ndaj xhaxhait dhe kushëririt, të ndodhur pas ditën e së mërkurës në malin e Shoshit. Martin Qershia, Edmond Nika, Kujtim Dholla dhe Qesk Seraj, katër persona që ishin shpallur në kërkim si të përfshirë në krim, u vedorzuan në policinë e Shkodrës dhe pas deklarimeve u lanë të lirë. Edmond Nika nga përpara komisariatit tha se ka prova që kur ndodhi vrasja, nuk ishte në zonën e Dukaqinit. Ai theksoi se ka lidhje familjare me viktimën dhe të birin dhe se nuk ka informacion mbi atentatorët. Olli, i kam të krejtë me fakte. Ku ke qenë ditën që ka ndodhur? Jitu. Pan ditën i duhem ka ndi. Qëfar fshati ka për zonët? Në shtëm gulemit. Babe Bir, Zev dhe Gjin Guri u qëlluan me breshëri plumbash, teksa po qëndrori në lokalin e tyre. 73 vjeçari ndroi jetë nga plagët, ndërsa i biri po trajtohet në spitalin e traumës në Tiranë. Vrasësit përfituan nga errësira dhe terreni i thyer për t'u larguar nga vendi i ngjarjes. Gjin Guri, i cili dyshohet të ketë qenë objektiv i sulmit, njihet për precedentet penal, ndërsa ishte dënuar për sulmin me armë ndaj helikopterit të policisë gjatë një aksioni anti-kanabis në vitin 2014 në Dukaqin. Burime thonë se motivi i sulmit është një konflikt për shfrytëzimin e pyllit, por deri më tani nuk përjashtohet as përplasja për kultivim kanabisi.